Gjithsesi meriton. Dua të jeni të qetë. Për mua kjo histori fillon dhe mbaron këtu brenda. Më dëgjon? Po. Fillon edhe mbaron këtu brenda. Ti jeni fare të qetë, fare. Po gjithashtu edhe ti të jesh e qetë, se këtu fillon të mbaron gjithçka, se s'ka të bëjë me... Me thënë të drejtën kam rritur të gjej një qetësi që s'ti ta rrëfej. Mendoj që ç'a do më ndodhi më shumë se kaq këtu brenda? Asgjë. Hiq, asgjë. Më thonë drejtën, asgjë. Vetëm një gjë që kam unë në kokë, që kur jam futur këtu brënda, është kjo. Kjo fjalia këtu, që kam shkruar në mur. Duhet të merrem shumë seriozisht me këtë, kaq. Tjerat janë lëngë groshe. Lëngë groshe. Thank you.